në rast se Shqipëria dëshiron që të jetë në fakt në standardet e dura për BE-n, duhet ketë një shtyll të fort, e cila, madje edhe një shtyll kurrizore, e cila funksionon mirë, dhe kjo është administrata publike, pra jeni ju në punë si civil të cilët jeni teje të rëndësishëm për të krijuar dhe përmirësuar kapacitetet tuaja për të arritur të gjitha këto synime Shqipëria. Natyrisht, ne kemi disa programe për të mbështetur administratën publike në Shqipëri, megjithatë, ne duhet të vijojmë për të siguruar pavarësinë, integritetin, por edhe procesin e duhur të rekrutimit në sektorin publik, i cili të jetë i bazuar vetëm tek aftësitë tuaja, tek njohuritë tuaja dhe tek asgjë tjetër, pra një shërbim publik i cili të jetë në fakt transparent dhe me integritet. Dhe ministrja e tha në fjalën e saj që ne jemi në hapat e parë të negociatave, dhe administrata publike dhe reforma e saj është pjesë e grup kapitujve numër 1, të cilët janë kapitujt më të rëndësishëm, të cilët kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, me ekonominë, me funksionimin demokratik të një shteti. Dhe thjesht për t'ju treguar sa e rëndësishme është kjo çështje, pra i përmenda këto gjëra, dhe prandaj udhërrëfyesi për reformën e administratën publike është parakusht që të fillohen negociatat në kapituj, pra është një nga ato që quhen piketat hapse të negociatave në kapituj. Prandaj varet kaq shumë gjëra nga administrata publike dhe prandaj është e rëndësishme edhe për mua që të inkurajoj të gjithë që të marrin pjesë në këtë program, ta merrni seriozisht. Po e kuptoj, si vjet do të jenë 25 vet, po do të jenë vetëm 25 të parët e të gjitha asaj pune që do të bëhet për të ndërtuar dhe për të fuqizuar një administratë publike në të gjitha nivelet e saj. Ndoshta ju e keni dëgjuar këtë gjë edhe më parë, por ama 70% e legjislacionit të Bashkimit Evropian do të vihet në zbatim nga autoritetet vendore, nga qeverisja vendore dhe jo nga ajo qendrore, prandaj ne duhet të arrijmë në të gjitha nivelet e administratës, edhe në ato vendore. Prandaj për ne ky është një investim spektakolar, fantastik tek e ardhmja e vendit për të qenë pjesë në këtë projekt të shumë rëndësishme, sepse ne shikojmë që këtu nuk bëhen vetëm fjalë dhe nuk thuhen vetëm fjalë, por me vepra Shqipëria do të bëhet shtet anëtar sa më shpejt që të jetë mundur, dhe për këtë ne duhet përveshim mëngët e të punojmë fort.